Horoskopi ditor për ditën e shtunë, 13 shkurt 2021. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi. Këtë ditë do të jetë mjaft e ngarkuar dhe e tensionuar. Disa probleme profesionale për atë punës mund të shtrihen edhe në jetën private, çka do t'ju bëjë të jeni më të largët, qoftë në botën sentimentale me partnerin apo partneren tuaj. Ndaj duhet bëni shumë kujdes pasi rrezikoni që të shkaktoni disa krizje të mëdha. Demi. Parashikoj një ditë mjaft pozitive për të lindurit e kësaj shenje astrologjike të cilët do të vijojnë të ndjejnë praninë e hënës. Është një periudhë në të cilën ju po mblidhni frytet e shumë pritura tashmë. Po ashtu pritet që jeta juaj do të ketë revolucion të madh. Binjakët. Për këtë shenjë astrologjike, Publialp dhe Paolo Fox, astrologu italian, kanë parashikuar se kjo shtunë do të jetë mbushur me nervozizëm për të lindurit e kësaj shenjë astrologjike. Bëni mirë që gjatë gjithë kësaj dite të mos përhumbeni në probleme, por duhet mundoheni të shkëputeni në aktivitete të kënaqshme. Keni nevojë për të argëtuar më shumë pasi disa probleme që keni kaluar mund t'ju kenë stresuar së do kanë. Gafordhja. Këshillohet gjatë gjithë kësaj dite të mundoheni të shmangni debatet, sidomos në sferën sentimentale, pra në dashuri, por dhe në punë, në raportin me të tjerët. Bëni kujdes ndaj fjalëve që thoni, për shkak se mund të shkaktoj krizje të mëdha dhe të rrezikshme. Parashikohet një ditë e gjatë e së cilës gjithçka do duket e vështirë për shkak të tensioneve me të cilat po përballeni. Luani. Kjo ditë është mjaft pozitive për të lindurit e kësaj shenje astrologjike për shkak të mbështetjes së yjeve. Do të rigjeni energjinë për të përballuar problemet e akumuluara. Ndërsa në botën sentimentale, pra në dashuri, mund të rikuperoni dhe të shoqëroni çdo keqkuptim të njeriu tuaj të zemrës, pra partnerit apo partneres suaj. Virgjëresha. Parashikoj një ditë e shkëlqyer për të lindurit e kësaj shenje astrologjike, thot Publialp dhe Paolo Fox për ju, shenjë të cilët mund të keni realizuar në sentin ndikimit të Venusit dhe do të njihni vetëm pozitivitet. Me takimet që janë më të favorshme, duhet të mjaftoni të dilni dhe të përballoni mundësi të shumta që mund t'ju dalin përpara. Peshorja. Gjatë kësaj dite do t'jeni në dominimin e favorshëm të yjeve, sidomos në sferën sentimentale, me partnerin apo partneren tuaj. Por ju pret një shën Valentin special, por bëni kujdes ndaj debateve si në sferën profesionale, por dhe në atë dashurore dhe sentimentale. Akrepi. Parashikoj një ditë rënduar dhe me shumë mundësi për të realizuar disa debate të vogla. Para se të akuzoni ndonjë njerëz, bëni mirë që të mendoheni lidhur me përgjegjësitë tuaja. Rikuperime parashikohen në fushën e ndjenjave. Shigjetari. Bëni mirë të qartësoni me veten tuaj, sidomos se takon dashurisë. Duhet të rigjeni qetësinë dhe të kuptoni personin që keni pranë dhe çfarë dëshiron vërtet nga lidhja në çift. Bricjapi. Do të jetë një ditë e lidhur me ekuilibrin, ku nuk do të keni as pak tensione, por dhe as lumturi të madhe. Megjithatë, ka disa projekte të cilat priten të realizohen brenda një kohe të shkurtër, ndaj mos u mendoni dy herë përpara se ta hidhni këtë hap. Ujori. Parashikoj një ditë mbushur me nervozizëm për të lindurit e kësaj shenje astrologjike, pra për ujorët, sidomos lidhur në sferën e ndjenjave. Situata do të paraqitet në vijim me përmirësim të madh dhe të dukshëm. Peshqit. Për këtë shenjë astrologjike më në fund do të jeni të qetë dhe gati për të lënë pas shtëpinë një periudhë të errët që u ka karakterizuar për muajin janar, ndërsa në dashuri parashikohen zhvillime mjaft pozitive.